Prej të dielës, kur buri sa ju vënë pran nga përvrasjen e dy të moshuarve në Dropull, Eftiqi Mastora, thotë se ndihet e tronditur dhe e turpruar. Mua i më baroj të sti, më kam baruar. Nuk ka punë më me mua, nuk ka më falni, më falni. Në lot, 73 vjeçaria mohon që familia e saj të ketë pasur konflikte me bashkëfshatarët Ilia, por pranon se ajo vetë, her pasere, është dhunuar nga autori Thoma Mastora. Në dy raste, ajo e ka denoncuar burin e dhunshëm në polici. Në qoftë e kishte ndërmend, lakin nuk. Bendeve këta kishte ndërmend atë gjë. Po, që se kishte ndërmend. Dhe të shkarkon dhe të kumë. U zutë janë e të vindë të shkarkon dhe siqë. Bende nga hera, nuk. Më mirë muan, jo botë. Botën jo. Bashkëshortin që thot se është trajtuar disa herë për problemet të shëndetit mendor, nuk e ka takuar në burg dhe shprehet e vendosur për të mos pasur kur kontakte me të. Unë të takoj atë, për qa? Qa ti dhem? Ki more në gjavë dy blej? Qa ti dhem, më nëne? Qa ti dhem, më e shkrata unë? Qa? Eftiqi Mastora tregon se javë para ngjarjes, 69 vjeçari ka marrë një kredi për të cilën ajo u informua nga punonjës të policisë kur ajo vu në pranga. Nuk di të thotë nëse kjo kredi ka qenë arsye e krimit të rënd. Më tha polici, e qa pun ke me atë, me bankën ti tha, se shumë që thoni, nuk di gjë. Ndërko, në policia, autori dyshuar i vrasjes së Kosta dhe Kleoni Qilia nuk e ka pranuar krimin, por buri me thanë se ka prova shkencore, që Thoma Mastora është personin që ka qëlluar për vdekje me sende të forta çiftin e bashkëshortëve. Në Gjirokastër, mbrojtjen e Mastorës nuk e ka marrë përsipër asnjë avokat.